Me Vetonin jemi zbashku në studio e do të flasim më shumë për Bitcoinin, vetëm faleminderit që ke gjetë kohë dhe je bashku në programin tonë sot. Kur flasim për Bitcoinin, sigurisht që s'po flasim vetëm për kohën e sot, me po i kthehemi pak edhe të kalumës, në cilin vet ka gjetë përdorshmëri Bitcoini. Bitcoini është faktikisht është ardhur në pah që është në vitin 2009, kur disa zhvillues të softvereve kanë pranuar një email list, janë futur në email list dhe i është shpërndar ky projekt vetëm për ta shikuar se për ta testuar se si mund të funksionojë. Një sistem i tillë para 2009-s nuk ka ekzistuar, është një sistem unik, domethënë sa i përket qasjes, mund të ketë qasje si cilë njeri në botë, kjo e bën më të veçantë edhe është sistemi decentralizuar, gjë që ka për dallim për sistemeve centralizuar, për të krijuar transaksione ndryshme, financiare nuk vijnë autorizim nga një entitet qendror. Që kjo e bën të veçantë Bitcoinin, edhe kjo është një shkak për arsye që ka mujt me hyp ose me gjetë zbatim në të gjithë botën. Si funksionon, si funksionon Bitcoini? A mundemi me pas qasje të gjithë njerëz për me pas Bitcoina? Po, shumë mirë që pyetët se fillimisht, domethënë Bitcoini krijohet edhe ka një inflacion caktuar, cili në baza vjetore është dikon rreth 4-5%. Po sa i përket qasjes, mund të ketë qasje secili duke e majnu Bitcoinin fillimisht, mundesh me majnu me pajisjet kompjuterike, po mundesh edhe me tregtu, me trade, po mundesh edhe me ble. Edhe për asoj pike tutje, domethënë është hapën gjithçka dhe gjithsesi mund të ketë qasje në Bitcoin. A ka pas raste që ka persona të tillë që edhe ti personalisht i njeh që kanë ble Bitcoin edhe mas një kohe i ka ra vlera shumë edhe kanë qenë të dëshpëruar, cilat kanë qenë reagimet e tyre? A ke qenë edhe ti njëri prej tyre ndoshta? Është fillimisht do të kuptojmë se Bitcoin është një teknologji globale edhe që nëse ka një trend dikan globalisht, atëherë edhe të na mundet me pas sheja, ai zbatim. Për shkak që është tepër mjet spekulativ, për momentin nuk ka zbatueshmëri edhe aq shumë. Domethënë, hala mundna me thonë që është në fazë testuese. Zbatimi i Bitcoinit një sferë shumë të madhe të aplikimeve. Njëna prej cilave kryesore është cila është një sistem zaventues monetar ndaj dollarit, euros edhe parave tjera të centralizuar nga banka centrale. Sa i përket luhatjes të vlerës, zakonisht vlera e Bitcoinit përcaktohet nga oferta dhe kërkesa. Domethënë nëse ka ofertë edhe kërkesë pak, atëherë çmimi bjen, ndërsa anasjelltas çmimi hyp. Kur ka raste të tilla si pandemia ose sikur pasiguria të mëdha në botë, atëherë çmimi bjen për arsye se investitorët. Sa ka pas rënje drastike në këtë kohë të Bitcoinit, po flasim për kohën e pandemisë, sigurisht që ka rënë. Po, sikur gjithçka tjetër. Domethënë, që të bjen interesimi i investitorëve, atëherë çmimi edhe bjen. Nëse këshyrum në stock marketin në Amerikë, në stock marketi ka pas ka pësu një ramje ka gjatë madhe, gjatë që ka nuk është lënë anash asnjë kompani, përveç disa kompanive esenciale, si që është Amazoni dhe disa kompani që veç e kanë pas ngritje gjatë pandemisë. Domethënë, elemente tjera të cilat nuk kanë pas edhe ashtu shumë zbatueshmëri, kanë pësu ramje. Në këtë rast nuk është lënë anash as Bitcoini, domethënë prej 8.000 diçka eurove, ka rënë 4.000 euro. 8.000 diçka euro, në këtë rast i bjen është një Bitcoin, apo? Po. Domethënë vlera tina është bajgje madhe, tu e pas parasysh që sot i ka rreth 158 miliard dollar kapital. Domethënë në total këtë kryptot kanë 145 miliard dollar, kështu që kur e këshyrum për këtij kandi e sheh që ka vlerë bajgjit madhe dhe në kohën atë ramjes, gjatë që ka nëse marrëm pak një farë krahasimi i bjen që vetë buxheti i Kosovës është domethënë rreth 2 miliardë çështë diçka dhe kur e krahason i bjen sikur se po sa 10 herë ose 15 herë Kosova. Kështu që është një projekt i cili ja vlen me hulumtu, me testu to, domethënë edhe gjithmonë na që kena zanat me thonë
që duhet nuk bën me investu ma shumë pare sa që ki hesap për me hup, pe atyshit, do më thonë gjithë shka tjetër është në regull. Në këtë kohë të pandemisë, sa ka pas rëmje Bitcoinit? Flasim të shta me shifra pak më të sakta, sa e dëmtu te personalisht? Po më duket ka fillu të ngritët, është në rritje si për këto ditë? Këto ditë, po. Prafërsisht, muna me thonë që 50% ka ra Bitcoinit prej fillimit pandemisë, po ta është i veç është këthy, pra në pikat ku kanë. Do më thonë, kjo na jep një pasqyrë se sa i luhat shumë është qmimi i diçkafe që nuk është i kontrolum nëpërmjet sistemi qendror. Kështu që, kërë kena parasysh që krejt bota ka qasin këtë teknologji, atëherë do më thonë, luhatjet më dhaja janë shumë normale. Si është e mundshme që krejt bota me pas qasje, mos me pas një kontrol nga sistemi qendror? Po bashkë kjo e bën interesant Bitcoin. Do më thonë, nëse ki një kartel bankës, edhe tash dërë me bën një pages, në atë rast klienti e qënë një kërkesë të banka dhe banka e aprovon atë transakcion për të vazhduar. Përderisa në Bitcoin nuk ekziston ai autoritet, po edhe ti mundesh me iniciu transakcionin dhe transakcioni verifikohet. Edhe nuk ka kush që mundet me ta ndalë atë transakcion. Do më thonë, si sistem zavencu, si sistemit monetar, ka potencial tepër të madh, për arsye që në kohën e sodit është do më thonë koha e teknologjisë edhe internetit, edhe gjithçysh i vyn internetit një pare se një valutë e cila mundet me funksionu në ta. Për momentin Bitcoini është të e mbush atë hapësirë. Po më duket që është qetësu, ka pas një fazë që janë qetësu të gjithë, nuk kemi ndëgjuar ndoshta shumë raste cilat janë persona që e përdorin vazhdimisht Bitcoinin, po më duket para një viti nëse nuk gabohem, mos të flas me shifra të sakta, e di që ka pas persona që për një me kanë qenë aplikues të rregullt, po veç e di një kohë u ndalu si muhabet edhe në fakt nuk u ndalu si muhabet, po veç u shu si muhabet edhe nuk e ndëgjuam fare më. Kështu që po e ndëgjojmë tash prej teje, vetëm që po na tregon që është rikthy prapë edhe në fakt është rrit vlera e saj për shkak të pandemisë, ka pas një rëmje si të krejt gjanat e tjera. Sa ka aplikues në Kosovë, po flas në këtë rast, ndoshta s'ke shifra të sakta, po afërsisht nga shoqënia dhe nga muhabetet që keni mri me i bo, sa e aplikojnë kosovarët? A është humba i besimi, ndoshta në këtë rëmjen që hajtë se pelot nuk po mirem më me punën e Bitcoinit? Pa dyshim se ka për gjitha aspekteve ka pak, të vërtet, po çka është më rëndësi është se tash është vrejt një komunitet gjë që nuk ka ekzistu para 2 viteve më parë. Ai komunitet është i përbën prej mijave personave, është gjë që mund të them bindshëm që tash e tutje populli i Kosovës është shumë i edukuar rreth këtyre teknologjive, për arsye se na ka rënë me pas eksperiencë pak gjatë bumit të kriptove së Bitcoinit vitin 2017-18. Tash, normal që kena pas shumë tri qytetarë të Kosovës që kanë investu, po do më thonë gjatë këtij procesit kanë pas mundësi qytetarë të mësojnë ma shumë rreth Bitcoinit dhe përdorimit tyre, sa i përket përdorimit si valutë edhe si qasja si me mining. Do më thonë, mining faktikisht është një sektor cilit neve qytetarët Kosovës na ka interesu tepër shumë, që është ka nëpërmjet këtij procesit ne kemi kriju Bitcoin ose Ethereum, edhe me këtë rast, do më thonë, kena përfitu materialisht shumë kena përfitu si popull materialisht, po normal edhe ka pas edhe humbje për arsye që në këtë gjana para se të investosh, do t'i kesh parasysh disa rregulla, e gjatë që ka njëna për rregulla kryesore është nëse me investu ma shumë se sa që kije sa me u, për shembull nëse dërë me investu 100 euro dhe i llogarit që ato 100 euro janë të hupta, atëherë që ajo është rruga e duhur. Po përderisa se shkon edhe merr borxh edhe dërë me investu me një teknologji që është kaq e luhatshme sa Bitcoin, ajo është pak ma problem, për arsye se çu thashë më herët, luhatjet e mëdha të këtij aseti janë shumë normale, kështu që nëse nuk din mi bë ballë luhatjeve, atëherë është një instrument shumë i rrezikshëm për me u parë. A është rregulluar me legj në vendin tonë, a ka vende në botë që e kanë të rregulluar me legj aplikimin e Bitcoinit, te ne që funksionon?
Fatkesisht për momentin nuk është e rregulluar me ligj në gjithë botën. Shumë shtete në botë kanë pas një qasje shumë të mirë ndaj Bitcoinit, për arsye se fillimisht ata e dinë ose shtetet e dinë që është një teknologji e cila nuk mund të ndalet. Domethënë nëse ti mundesh me ndalë ata, ti mundesh me ndalë ose me ndalu aplikimin ose përdorshmërinë e asaj teknologjie me norma ligjore, po përndryshe jashtë asaj prapë nuk është një ligj është çaq i fortë sa mundet të mu apliku. Por derisa Bitcoini nuk mundet me ndalë kërkush, atëherë shumica shteteve veç kanë filluar ta përkrahin edhe ta zbatojnë, ta përdorin, domethënë për qëllimet e veta. Si mjet pagese, hala nuk ka marrë hap, po si sistem opsional, si me thonë, ndaj sistemit monetar tradicional, ka potencial tepër të madh edhe që hen kategori me are ose me rrujtjen e vlerës. Domethënë Bitcoini ka gjitha vetit e parës, mundesh me A është një ana prej, ndoshta për shkak që nuk është ende zbatuar me ligj në krejt vendet e botës, a është një ana prej arsyeve që mundet me rreziku qarkullimin e parës në këtë rast që po tregon edhe ti në jetën reale? Apo jo, nuk ekziston kjo mundësi? Kisha mujt me thonë që këto dyja shkojnë paralel, domethënë si qytetar të këshyr me përdor cilin mjet që është më i dobishëm për ty. Në këtë rast, për shembull, nëse A ki shumë ndoshta dobim parja që e kemi përdorim përditshëm nëse veç kishim funksion Bitcoini në jetën normale? Po, në do të më ta që ty këtë pyetje, nëse ma let vjen ty me përdor një diçka, si për shembull puna e pandemisë tash, dëshmi nxjerr parët prej xhepit, edhe gjatë çka mund me kontaminume edhe më t'i dhënë ty ose diçka, sa ma pa kontakt më mirë. Bitcoini është idealisht për këtë punë për arsye se mundesh me skenu walletin ose kuletën tonë edhe me dërgu sasi të holla është pa pas kontakt heq edhe jo veç këto, po edhe gjithkam botë. Domethënë mbrana sekondave konfirmohet transaksioni edhe ti je gjithçka në rregull, mundesh me kry pagesa online, mundesh me kry domethënë kontraktime ndryshme ose çka do, sa i përket punës pagesës është mjet shumë e thjeshtë. Përderisa në bankë ti duhesh me shku edhe me prit një ditë dy derisa krijohet derisa të verifikohet transaksioni ndërkombëtar. Kështu që ti vetëm mundesh me qit parafërsisht në kanore edhe me këshyrë se cila është forma ma e mirë për me përdor ti. Po, e si qytetar në du të me pas dy mundësi. Ti me pas keshin ose parën normal që e kjena, edhe parën digitale. Domethënë nëse tash i jena tu shpenzu shumë kohë në internet, atëherë interneti nuk e një euro nëse dollarin për si fund pagese një bitcoini. Tash shumica e bizneseve e-commerce janë të e shqyrtu si mundësi me pranu këtë lloj valute, për arsye se klientat e tyne kanë shumë atlet qasjen edhe blerjen e produkteve. Tash po kthejmë pak tek eksperienca jote personale në vitin në cilin vetë personalisht e ke ble Bitcoin edhe kur ka qenë viti më kulminant i kësaj valute? Për fat të keq unë me thonë, nuk kom investu shumë herët, qysh kena pas qef krejt, se normal ka pas shumë pak mundësi njëri edhe me gjetë këtë teknologji në kohënat e hershme. Për shembull në 2010 ose në 2011 faktikisht është bë transaksioni i parë i Bitcoinit me diçka që ka vlerë reale, gjatë ka janë 2 pica. E ai transaksion sot njihet si International Pizza Day, domethënë qatë ditën internacionale të picës ku është ble Bitcoini, ku është ble pizza me 10.000 Bitcoina. Domethënë një person publik, që ka dihet emri i tina, është bëj njoftën për arsye se ka ble 2 pizza me 10.000 Bitcoina. Tash 10.000 Bitcoina vlerësohet bëjt prafërsisht rreth 100-200 milion euro. Domethënë se atëherë sa kam bo? Atëherë kam bo që ata 10.000 Bitcoina 45 euro. 45 euro, po. Tash, ajo mundet mu tranu e me bo që ka dur se ajo është një gjahë e kalume, po sa i përket vlerës ngritjes Bitcoinit është njëna prej aseteve që ka pas ngritje mas shumë të në histori të aseteve. Edhe, domethënë, kjo na jep një ide prafërsisht se
vlera e bitcoinit edhe në tarmen do të me vazhdu me pas ngritje. Sot muna me këshyrë është 8.600 euro çmimi për një bitcoin, po në tarmen nuk do më thonë që ka me ka një njëti çmim. Për arsye se A ka gjohë sa të rritet edhe të ngritet vlera? Po Shumë se 8.600, nëse e marim një bitcoin, tani është vlera e ti 8.600, çka ka me ndodhë në të ardhme nëse veç ka me fillu me u praktiku si një valut tamam kështu që do të zbatohet me ligj, ndoshta në këtë vendet e botës, deri ku mund t'i mri t'i arrijë në fakt vlera? Vlera, për që di... A është e paparashikueshme? E paparashikueshme, normal, se nëse dojna me parashiku çmimin e një aseti, do të me parashiku edhe likuiditetin ose ofertën edhe kërkesën në të ardhmen, gjatë çka është thuajse e pamundshme me përcaktuese me gjë. Po çka mujna me spekulu, në këtë rast, mujna me spekulu që vlera një bitcoinit ka me arrit një shumë astronomike, shumë të madhe, edhe për arsye se deri tash nuk ka teknologji të ngjashme që ka mujt me kry qatë funksion. Do më thonë, si në vitin 2008, kur bota ka hasur me një krizë financiare, edhe bitcoin është kriju po në atë moment, do më thonë si përgjigje e krizave financiare. Tash, nuk kena pa hajlo krizë financiare ku mundet me shpaluz vetën bitcoini. Në këtë rast, kriza e fundit ka qenë pandemi, pandemia ka prekë në sektor normal. Po nëse ka në tarmen krizë financiare ose pasiguri në dollarin ose në euro ose në paret tjera cilat janë shërtume nga banka qendrore, atëherë mundet me pas ngritjet në vlerë të bitcoinit për arsye se nëse besueshmëria e njerëzve të keshi, atëherë atë kesh njerëz munduan me shpenzu sa më shpejt edhe me blerë diçka tjetër në këmbim. Do më thonë, shkolla e inflacionit cila mundet me arrit sidomos pas pandemisë. Në botë është shumë e madhe për arsye se vetë sistemi është asisoj që një pare e krijuar pe i bankave qendrore e ka një jetëgjatësi prej 25-30 vite. Do më thonë, a e dina që ku kanë marka, edhe nuk ekziston më, kena u desh me bë euro. Do më thonë, si cila valut e ka tendencën për me kolapsit herë do kur da. E në bitcoinin nuk e ka tendencë për me kolapsit, për arsye se si sasia e bitcoinit është e limitume. Do më thonë, nëse ka pak në treg, atëherë kërkes ka shumë... Qaja ka mu menagju edhe me usil. Po tash po du, para se të ndohemi, për kitë për fond po du me të pytë, po folë shumë me dashnisa për këtë bitcoinit. Qysh jeto e menagju të qatë pasunin tane bitcoinit? Po mirë shumë, për arsye se fillimisht arsyeja pse unë ka shtimu në bitcoin, ka qenë që kjo kontrolli maj pak, do më thonë, i sistemit qendror. Do më thonë, nëse ti mundesh me bë çka dush me parët tonën. A ke pagu na i sen me bitcoin, a ke ble na i sen? Po, që ditërisht. Edhe ata kom ble... Ke ble dhe ti pizë? Kisha rapi shmonit shumë. Në vitin 2016 kom fillu faktikisht me investu fillimisht në bitcoin, gjatë ka vlera një bitcoin ka qenë atëherë rrët 500 euro, 600 euro për copë, po me ble, kom ble gjana online, gjatë që ka qatu e ka për momentin zbatueshmërinë, për ma shumë, kena pas mundësin në Prishtinë me ble kafe me bitcoin, gjatë që ka atë biznes e kemi hapun dhe Miloti. Edhe ato kam pas njerëz mundësin për herë të parë me pas se qysh funksionon bitcoin. Nuk u ka ndonjë proces ku me ditë sa indelikum ose interesant, po veç se u ka një pikë të paktën ku ke mujt me kallëzu që mundesh me ble diçka me bitcoin. Beton, një muhabet shumë i këndshëm, edhe unë kuptova shumë gjëra të cilat edhe nuk i kam ditë rreth valutës, në fakt valutës monetare bitcoin. Faleminderit shumë për këto detaje që i ke sjellë në studio. S'ka përse. Faleminderit